Kështu pra miq të dashur, jemi sërish në studio pasi që ndoqëm edhe fleshin informativ, besoj që ju informua qartë dhe saktë rreth më të rejave nga vendi nëpër sferat e ndryshme. Sidoqoftë, para se të inkuadrohemi në bisedë me të ftuarit të cilët i kam për ditën e sotme dhe që janë Izet Curri dhe Elif Sali, do të ndjekim materialin vazhdim i cili do të na flet shumë më shumë rreth asaj që ne do të flasim në studio. Atëherë pas asaj jemi sërish bashkë. Jemi në hapjen solemne të ateljes më të re këtu në qytetin e Shkupit, apo më mirë thënë lokali i cili do t'ju ofrojë femrave fustane të bukura nusërie, apo edhe fustane tjera të ngjashme. Emrin e ka Ana Bora dhe gjendet këtu në qendrën Mavrov. Për më tepër qëndroni me ne për të parë diçka të bukur në ekranet tuaja dhe për të informuar diçka më shumë rreth këtij lokali. Sonte jam shumë i kënaqur se para 4 viteve kur e kum hap shkollën këtune, dëshira ime ka qenë që çështu me vazhdue në perspektiva. Elife është prej vajzave shumë dinamike, me plot ideja, me shumë guxime. Bravo. Sa të pëlqyen mrena punime? Punimet unë s'kam ati merite se ajo i ka bën, atë stilin e vetë që du, po këtë mirë, por për martes s'ka që shmë konë ma mirë. Çfarë mendoni me zhvillimin e kësaj fushë me hapjen e ateljeve të ndryshme, sa po zhvillohet moda? Tash të shka ndodh diçka këtu në Shkup nga ona e modës. Sa ma shumë që të kishte persona që i bajnë këti gjana, sa ma mirë e bajnë se sikur në gara me kush e banë ma shpejt, kush e banë ma mirë, kush e banë ma lirë, kush e banë ma shtrejtë. Diçka për fund në bërë? Ebe për fund, jetë gjatë talentave tonë, një ditë keni mu krenu edhe ma shumë. Veshjet u pëlqyen shumë, ambienti ishte shumë glamuroz, gjithçka ishte madhështore, fustanet e bardha, fustanet e nusërisë më pëlqej shumë. Kishte disa që më lanë për shtypje, shpresoj që të vi prap nesër t'i shoh ma detajisht se kishte shumë njerëz. A mendon se kemi të nevojshme atelje të tilla të hapura më shpesh tek neve, që kemi më shumë zgjedhje? Realisht po, se ndoshta gjanat që janë bo me mirë mungojnë shumë në këtë Shkup, shpresoj që edhe në të ardhmen kanë më hapë si atelje.
E pra miqtë të dashur, besoj që u informuat rreth asaj që do të bisedojmë në studio, është atelja më e re modës, pikërisht 2 ditë më parë që është hapur dhe bëhet fjalë për Ana Bora, një atelje me fustana nusrie, por edhe me fustana të ndryshme. Sidoqoftë në studio kam profesorin e modës dhe dizajnit Izet Currin dhe dizajneren më të re Elif Esali. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje profesor. Përshëndetje. Përshëndetje Elif. Përshëndetje. Faleminderit që jeni sot së bashku me ne dhe pse keni pas një agjendë të ngarkuar gjatë këtyre ditëve, rreth përgatitjeve, rreth këtyre gjërave që janë do të thotë në rend të parë dhe që nuk na refuzuat ndoshta ftesën për të qenë së bashku me ne dhe për të informuar shikuesit tanë opinionin e gjerë rreth asaj që përmban pikërisht kjo atelje dhe rreth punës që është bërë, që është më e rëndësishme. Megjithatë, para se të fillojmë bisedën në tërësi, është interesante edhe emri i vet ateljes, Ana Bora. Për çfarë bëhet fjalë? Si ju erdhi kjo ide? Ana Bora. Ana Bora do të thotë nëna e Borës, përndryshe kam një vajzë të vogël, edhe gjithë këtë mund edhe shpresoj edhe sukses si ja kushtoj asaj. Quhet Bora jo? Po. Okej, pra e murëm vesh edhe emrin se nga rrjet e ateljes në fakt. Por zotri Curri, na trego pak rreth bashkëpunimit me Elifën, rreth asaj kur kjo trokiti në dyert e juaja për të mësuar. A mendua që në start se kjo do bëhet diçka? Sigurisht, kur ka ardhja para 2 vjetëve, ashtu, para 2 vjetëve, më njerë kum pas se është shumë ambicioze dhe shumë punëtore, është edhe e talentume, po nuk mjafton krejt ajo. Mëse duhet me punu shumë. Jo e li talentume, po duhet me punu shumë, se nuk mjafton të talenti. E kja nuk priton me punu shumë. Ju doni thoni se tash e ka vështirësinë më të madhe, do të ta mbaj në rend ateljen të cilën e kam marrë përsipër. Vështirësia të profesionit tonë nuk janë vetëm tipik të profesionit tonë, atë janë krejt profesionet. Po profesioni jonë ka diçka tjetër e cilë mund e dim sigurisht në sa ora fillojmë, po nuk e dim se në sa ora mbarojmë. Përfundojmë. Ashtu jeta private gjithmonë e hani flakaresht mire. Fatkeqësisht. Sidoqoftë, duke pasur parasysh se ka shumë gjëra me cilat mund të merresh ose ke mund me u marrë Elif, pse përzgjodhe pikërisht të hapësh butikë dhe të merresh me dizajn? Kjo ishte një ide shumë interesante. Gjatë një udhëtimit me bashkëshortin, ishim jashtë shtetit. Rastësisht u gjendëm në një vend ku kishte shumë velo avargante. Dhe në atë vend, në një moment imagjinoja thoja sikur ta bëja këtë në Shkup apo Maqedoni. Sikur një nuse të ndjehej shumë e çmuar, sa ajo ditë është shumë e veçantë për çdo nuse, dhe ishte ajo të ndjehet diçka më e ngritur, të ndjej shumë veten të ngritur. Vetëm e imagjinoja atë në atë moment, unë dalem aty dhe papritmas na kaloi një ditë e tërë në atë vend. Rastësisht bashkëshorti e pasë unë u thellova në ato vende shumë. Më pyetje, a je e gatshme të fillosh një punë të tillë? Unë më erdhi si befasi, nuk e mendova shumë. Menjëherë pasi u kthyem prej atje, trokita në derën e profesorit. U drejtova në institutin e shkollës që e ka profesori dhe gjithçka filloi papritmës. Si ishin ato mirëpritjet e profesorit kur ju shkuat atje? A mendoja se doja arrish qëllimin ose nuk do t'ja arrish, ose vetëm se ke trokitur kot? A di ato mendimet kur në fillim shkon dhe nisesh për diku e nuk e din se ku doja dalësh? Me të vërtet, kur i pash studentat tjerë punimet, me të vërtet ishin shumë profesionale. Ajo më pëlqej më së shumti aty. Se çdo send ishte profesionale, nuk ishte të marrim gërshët të prejmë. E gjithë puna ishte profesionale. Kur zotri Izet menduat ju që kjo e ka talentin, do të thotë nëse ka marrë dhe ka pikturuar gjën e parë ose diçka? Jo, vetëm që t'regoj që kjo shkolla është tipik shkollë modës,
franceze, me metodët franceze, që i kum mësu në atje në Francë, po janë dy shkollat që kum dhanë mësimun atje 37 vjetë, kum ligjëru atje, edhe marrëveshëm atë shkollën që metodat ative mi ba edhe këtu në Shkup, po unë e kum shtu edhe pjesën teme, provojën teme të profesionit, si rinia sot nuk ka durim, ato dojnë me kry punën hala pa e nisë. Po, pikrisht. E duhet metodet me pasën rezultate kotidjent. Për ditë me mësu gjithka, ani me vazhduhe. Ati, studentat duhet mi banë 20 orë një aftë, po këtu në së një qesë, ato rrinë edhe 50-60 orë, natën, ditën, ati dojnë, se janë pasionum, po i kanë rezultatet për ditë, edhe ato dojnë mi shfrytëzue, ato metode mu mësue, sa ma shpejti, sa ma largë, qashtu. Ashtu kja, kur ka ardhën, është absolutisht një person që interesohet shumë për modën, mirë po ka zbulu edhe metodat që shkolla ka metodat detyrat e veta, i cilët kanë me të ndimuar për me realizue programin tanë, idejat e tuja ma vonë. Po, dhe flasim pak rreth materialeve me cilat punon e Lifi, cilat janë materialet me cilat punon, sepse ka shumë materiale sigurisht dhe jo gjithë se cilit i përshtatet materialit, cilin ndoshta ti e para mendon. Po, kemi materiale shumë të ndryshme, kemi shfrytzuar, por ishte pak e vështirë për gjendjen e materialeve, se në Shkup nuk kemi shumë vende ku mund të drejtohemi për materiale. Mirë po, ja arritëm më në fund qëllimit dhe me siguri ju pëlqejnë. Do të shohim vazhdim nëse do të ketë klient, nëse do të ketë njerëz të cilët do të vinë te ju, por besoj që po, sepse hapja ishte diçka shumë e madhe dhe që kishin ardhur shumë ndoshta për të vizituar dhe për të parë. Dua të shtojën për materialet i cilët shkolla jonë mundëson studentëve me shku 2 herë në vit në panajiret më të mëdha të materialeve, që janë edhe në shkurt, edhe në shtator, me kuptu se si funksionon industria e modës. Këta janë të kufizum këtu për materialet. Nuk mund ju me ba një kolekcion të industrijes edhe haute couture me i përzi atër me bit pazarin, nuk mund të më baje me pazarin e grave. Duhet më shkue pak ma largë, duhet më shkue edhe në panajirat e materialeve, edhe në Istanbul, edhe në Paris, edhe në Stuttgart, atë ku gjindët, me pa se si funksionon. Janë shumë të kufizume, kanë shumë merite që arrinë me atë shka ju afron tregush, atë shka muj me e gjithë, por me realizue andrat e vete. Kanë shumë merita, se janë të kufizume me materiale. Po, vërtet, ne në Maqedoni jemi të kufizuar për gjithë shka, jo vetëm për materiale. Po, në fakt, po flasim për këto dhe... Do të mi hip aeroplanet të në shku pak më largë. Po, vërtet, po. Duhet që në fakt ne të orientohemi dhe të shohim diçka nga jashtë, sepse ndoshta këto gjëra të cilat i kemi brenda na, si themi, na kufizojnë atë mendimin të cilin e kemi dhe mendojmë se vetëm kjo është, nuk ka diçka më shumë dhe më të bukur. Jo, po, materiali është, ndërgjën ju kur të bani një vizatim është i bukur vizatimi, po vizatimi nuk është i gjallë. Vizatimi bëhet i gjallë në atë moment kur të atë formë me adaptuar me një material. Ju keni imaginu një material, po materialin së mujnë me gjithë, atër modele nuk bëhet. Nuk bëhet. E për ata është me rëndësi materiali. Materialet me të vërtet ishin shumë të bukura. Profesori më tregoje për në Paris, edhe unë udhtova atje. Kishte shumë materiale të bukura, ishin do vende që mi propozoi profesori t'i vizitoj me materiale shumë të mira. I preferoj të gjithë që mendojnë të gjenë materiale të mira në Paris, ka shumë të bukura. Po vërtet, do të thotë ke pasur atë udhëtimin të cilin ta ka sugjeruar profesori për në Paris dhe për ato vendet e bukura që edhe një herë në emisioni kemi pas potencuar. Me Parisi, po mundës me kone edhe Milano, ku absolutisht tregohet në panajirë se si duhet me funksionu moda.
moda ka regla, nuk ka datat që duhet me respektue. Tash në shkojmë në shtator janë materialet e verës 2020. Janë të ekspozume. Do të 2-3 kini kohë edhe me porosit, edhe me qep, me bam, me qitë në treg e këtë. Aja ashtu funksionon. A nuk mund ju... Se ne këtu janë deformuar me çmimet, se marrin materialet të cilit janë dominon plastika, sintetika, se ato edhe çmimet janë shumë shtrejt për një material që janë sintetik, se ato, ai që i ka blej atje në fabrikën atje, ai do me fituaj, nuk është njëjtën çmime. Ju do të me shku drejt në fabrikë me e blej, Po, do të flasim edhe për çmimet pak më vonë, por a mendoni se ka nevojë në Maqedoni, në Shkup, në fakt të kihet një atelje e tillë, të kenë gratë, vajzat, kuroshet të ku të orientohen në fakt? Absolutisht. Ajo sa më shumë që të kishte butika, ja se kreatore, ja se roba çepsa, sa më shumë që të kishte atëherë shka bëhet një kompeticion, që i thënë ajo. Kush ta bëjmë më shpejt, kush ta bëjmë më mirë, atëherë arritja është sigurte, sa më shumë që të kishte, ndryshën ajo piramida kur ndërtohet shumë e gjane, po mos e shkon të u gështu, kush med, vetëm elita. Ashtu, pikërisht, dhe mendoj që elita është tu. Elita, elife, që aty është. Ashtu, po, pra, pikërisht. Por në fakt, kur jemi tek ekonomia e vendit në përgjithësi kështu, kur i përmendëm çmimet pak më herët, a mendon se çmimet variojnë në standardin e qytetarëve tanë? Po, atë mendoj edhe unë. Nuk mendoj se do të kem, e kam menduar këtë më herët, nuk mendoj të kem çmime shumë të larta. Duhet t'i përshtatim standardit të njerëzve këtu. Po. Unë s'jam dakord, për ata. Këtu do të me adhun çmimin, do të me adhun çmimin atë çmim që meriton modeli, nuk mundi... Por nuk ka popullata pare. Këtu është ekonomia paralele, është e fort. Këtu njerëzit ma shumë pare kanë në reastyk, në përgjepa se në banke. Ajo ekziston ajo, po ju do të me klientela, mështerit, edukohen, unë të dush me bëtë çmimin, atë sa meriton që që materiali që e më punën që ja ke dhana asaj. Mundët me kona jo, si ta bëj një materialin e mirë, ta bëj një kepni e mirë, nuk ka qarë, i gjenë njerëzit parat. A mendoni ashtu? Sigurisht. Ta provoj me lif në këtë mënyrë. Do shta profesori e ka me të drejtë. Dërsa dhe ta mbyllë në Unë i ndaloj këta me shqitën gjona palje dhe lira. Ato shkenë gjona të kolaj e krejt, ato janë për debila. Studentët e misë janë debila. Po. Unë dhe ma të zorshme. Ashtu. E pame edhe në përpamjet, në për inserte që vërtet ja vlenin për një çmim të lartë, por fatkeqësisht jemi në këtë gjendje ku jemi, është Maqedoni dhe nuk është Turqi ose ndonjë vend tjetër. S'duhet me folë që të shkenë Maqedoni. Maqedoni njerëzit kanë shumë pare. Kur nuk ishin me qëfar kërë e cina. Në fakt, në një farë mënyrë dhe ju keni të drejtë këtu. Ja, parët i kanë ato në gjep, absolutisht. Qështë mundet i kanë rogën 300 euroa, a pagujnë e blejnë telefonin 800 euroa. Me kredi? Me kredi? Me kredi, po edhe këtu mundet me kredi. Do t'i frigojsh konsumatorët. Edukohet ajo, edukohet. Mënyrën që e punon ti, ashtë e mënyra e haute couture, sa është që ati vetëm duhet mi materialet me kohë, duhet materialet ma të mira, duhet ma mirë me kep, ashtu, edhe çmimin vënoja, sikur që është ku mësu unë, si ti. Sikur që është ku mësu. 8.000 euro. Po, okej. E shohim do të në vazhdim se si do të varion dhe si do të shkoj puna, por në fakt kur e shes suksesin e Elifit dhe të tjerëve, si e ndjen vetën tjerë në ato momente? Une? Po. Qëllimi jem është ajo, absolutisht. Unë ku marrë Shkup, se mas pari jam i këtunit i Shkupit, edhe unë këtu e ku mësu zanatin, edhe shkollën që e kimi këtu, mos për paskon komuna e Qajrit. Sidomos i zetë me gjitë, që nuk kishmi mujt me arritën këtë sukses. Pse suksesi është?
sukses janë se janë profesor shumë të mirë. Janë dy profesor të huj, ato nuk vjen me çmimet e këtunit. Kush e marr një shkollë, kush i çet generacion të mirë, i çet profesor. Masi na kemi qirajën modeste, kretë që na komuna e Çajrit ka desh që na ta realizojmë atë shkollë, edhe pse nuk janë majtë këtë fjalët, edhe në projekt janë ndrru pak në rrugë, mirë po ato kanë shumë merite, ju faleminderoj ative që na i kanë thonë mundësijat me pas hapësirat, edhe me pas profesor të mirë, e profesor të mirë absolutisht, edhe me konë studenti e janë shumë e talentume, mirë po kja mundët me konë e deformume për njerëzive, për profesorë oficërët, nuk e njohin profesionin. E kja nuk mundët me thonë, të na profesorët e njohin profesionin. Po më vje që di, vërtet profesor, që të pak të një herë në jetë një person që kam pasur në studio të lëvdroj organet kompetente ose institucionet e kryesisht komunat, të cilat në shumicën e rasteve janë shumë out këtyre gjërave që ju duhen qytetarve. Ndishme, për na që jemi jashtë, unë jam që 46 vjetë që jam atje në Paris, aty nuk do me thonë që unë shtash jam në Paris, aty krejt shkon mirë, jo. Në Paris, sukur mu gjujtën, sukur mu gjujtë në deti ku janë peshkacent, në qofë se jo nuk dini mu mbrojt, po edhe këtu, po nështë unë jam i pari, po mu ato më kanë thirë, ato më kanë prunë këtu, a konë dëshirë ative që të bëjmë një shkollë këtu në, se ashtë e quditshme, shkolla jonë ashtë e para shkollë, edhe në Macedonia, anashtë edhe në Balkan, i cili mirët me modelizmin. Modelizmi është arkitekti i kostimit. Industria me madhe në Macedoni është tekstili. Po ajo industri funksionon me sistemin LON sistem. Shtëpijat e huja, ja binë shnitin, ja binë materialin, e thot preja dhe kepe. Nuk kanë kulturë ato që me e bo brendin e vetë. E sa shkush e banë që ta shbrendet e vetë, që Elifi? Po, Elifi duhet ato, në gjithë s'ka qare pa ardhë industria me thonë kësaj, apo vinë me e bo një koleksion të na. Se nuk mundet me egzistue. Nuk mundet industria deri që tash. Ajo mbyllët në qofë se ato në shukur me ndërtu spitale, klinika, pa doktor. E që shutu, kushen doktor, që e du të mi thirë. Ka njës me ju me shpresë se nuk do të përfundojnë tek ju. Si do qoftë është ideja ajo e cila ndoshta ju lodh në vazhdimësi që të dyve, se çdo herë duhet të keni diçka të re në letër, sepse ata të cilët dëshirojnë të vinë tek ju, të marrin diçka prej te ju, dëshirojnë diçka të veçantë, diçka unike. A ju lodh kjo, sepse duhet të jeni çdo herë të freskët në mendje? Dëgjoni jo, normalisht që ka ditë që nervozohemi, ka ditë që lodhemi, po na kemi, është programi, janë metodet e cilët për me arritën studenti me pas suksese, me mësu sanatin. Nuk mundët të na në shkollë tonë, atë që dikush me ardhë dhe me thonë, nuk mësova kur gjanë. Se na kemi rrasë këtu, zdune me thonë që fakultetet tjerë që kanë krytë fakultetin ka 3 vjetë, e vinë të na me mësu. Vinë të na nuk dinë ma shumë se studenti jonë për 6 muaj ati. Pse ato kanë hapë fakultetin me fitu pare. Që na jo, për që ta është meriti komunës Çajrit, se nuk këtu kërkush të fiton pare. Unë sfitoj pare, komuna nuk fiton pare, po egziston. E ajo mundet me pasën suksesi. Se nuk është këtu një afere pareve, me fitu e pare, ajde u qërë një shkolle, plot studenta e pare, jo. Ato fakultetet tjera, ato e kanë qenë me parës. Në qëpë që s'ka pare, ato brumë e mshelin, që na edhe mos me pas pare, na vazhdoj. Me gjithë ato po hapen universitetet të reja në vazhdimësi edhe vetëm ashtu sa përsye faqe. Por për ju Elifa është e neveritshme, nuk mund të them, po e nervozshme ajo pjesa kur ju duhet të jeni çdo herë freskët për të nxjerrë në letërat më të mirën? Ajo don të përkushtohemi në atë pjesë, por ideja të rrjedhin
paprit mas inspirohesh në çdo send që e shef një detaj të vogël, një material shumë të vogël, kur ta shef me njëherë e mendon si mund të jetë, si mund të duket ky material në një model. Dhe nuk është shumë, nuk e mendoj se është shumë e lodhshme ajo punë për mua. Kur e don një punë, sigurisht se e bën me shumë qejf dhe nuk e ke problem në asgjë. E vërtet bashkë më intereson ku shkon në përdasma dhe në për kështu ahengje të ndryshme kur i shef nuse të veshura me fustana të bardha kështu. Ai thua vetëm pak, ta shoh këtë pjesën, është interesant kjo pjesa, ta marr këtë pjesën ose diçka. Normalisht ajo është. Normal, frangjisti thënë asoj deformacion profesional. Na kanë vetë në kokë tash. Kur shoh kështu dikan, nuk muj me detektu se çfarë materiali është. Kam qef me e prejka, po zgudzoj. Po dhe ty, ju nuk gudzoni, Elifi e bëm, pa tjetë. Edhe, po, pytët njëri, se ku ke marrë materialin e këtë, po nuk mundët ajo, këtë studentët që janë ato janë, shumica për tibi janë pasionum. Nuk keni problem shumë me ato, se janë shti pasionum. Po shka ato ku gutën, ku nuk kanë durim, dojnë me e parë rezultatin sa ma shpejt. Vetë metodët janë që ato mu munue me kuptu, se qëllimit e nashtë me kuptu, nuk është qëllimit me punu. Se ku të kuptojni, atër do të me ba mirë. Edhe mos e ne, shka të vjen, do të me ba ma shpejt. E që ato e metodët të na, e ato minzi se presin të abajnë rezultatin, që ose të shohe se si ashtë. Edhe për që ata nuk është ajo, do të durim, nuk është shumë zarë, se do të me punu. Po, profesor, kër e shikni të arriturën e Elipit për një periudhë kaq të shkurtër kohore, pas disa viteve ku e shikni, ku e paramendoni? Ta shkja drejt në teren, është në teren të... Ta shkja ka punën, hara mazore ka, mazore se duhet të kja të sash dish, a mësu me e ba modelin, këtë në reglën është, edhe a mësu me e prezentu modelin. Po duhet me e shqit modelin, atëherë është, francesë thënë, duble satisfakcion, është duplo knasije, knasija asaj. Edhe, po, unë mendoj se kja është atë që talentume, edhe ati tregit ka me ju. Për shtatë, sigurisht. Po, dhe në fakt janë modelet e tashme, modelet e para të cilat i ke dizajnuar dhe të cilat i ke në atelje, por kur pritën të rejat, sepse ne ende pa i par këta që janë aktualit, i mendojmë të rejat, profesor, pak jemi më përpara me kohën. Nuk mund të premtoj unë një koleksion të ri shumë shpejt, mirë po do të ketë ndërkohë shumë modelet të reja, por shpresoj për një vit më së shumti të kem shumë koleksione, por më duhet pa kohë. Ashtu. Në atë profesionit tonë, absolutisht nuk kemi asë njerë të knashë. Kur e kemi ba një model, mëndi se prit me dytin, thamë, t'ja bajmë kështu, edhe ajtë dytin. Edhe kur t'i bajsh një pes, hala ma kesha. T'i bajt edhe pes, hala ndryshe, këtë nuk nalët kur s'nalët e jo, absolutisht. Me gjitha ata të cilët punojnë janë të zotë dhe ja arrin qëllimin këtë jetë. Faleminderit shumë që ishit pjesë e emisionit tonë, shpresoj që do të takohemi sërish. Kënaqësia ishte jona, profesor. Faleminderit shumë Elif, me shpresë do të takohemi sërish gjatë gjërave të reja të tjera të cilat do t'i bësh. Faleminderit shumë. Kënaqësia ishte jona. Në ndërkohë kërkojmë shkëputje ose thjesht thënë bllokun publicitar dhe më pas rikthehemi sërish në studio. Qëndroni me ne.